Maun është, do më thonë, kur dikujt i jap diçka, e ti s'dëmtohesh, ti s'hup kur gjë. Do në ja jap përfitimin e jo mallin. Për shembull të ndërvëzon. Dikush të thotë ty japta. Dikush thotë, je në klasë, në bankë me dikën. A mund me jap që të mres të mri lapsin? Nëse ti jap mresën me mri lapsin, jo me ta më ja fal, veç më dhon ta kthej atë. A hupti diçka këtu? Jo kur gjë. Në 2 herë ka më sjellë do kry puna. E Allah thotë, as të se jap atë. Veçse se jap atje mallin atë. E si ka kthen dikujt mallin, po s'është në gjendje edhe më dhon dikujt minimumin e mundësisë përfitimit. Që kështë e marrë kërshje më dhënë, falbe, i kam dhe musafer, e po më du me bo një gjilë të madhe, s'kam tepsit mjaftueshme. Me apë që të vësht të kryt, ta lajt, ta këthejë. A dëmtohet tepsia nëse e bën një gjilë, a dëmtohet? Jo. Wallah, s'mon me të dhonë se qa që është kopratës, që kështë jem në unë e lë ma unë. Edhe përfitimin s'ja japë, lemo fitimin heq se heq, fitimin edhe s'ja japë kërkujt heq, po asë përfitimin nga fitimin s'ja japë, apëtan. Qa që është kopratës, qa që është i keq, i liga, qa është i keq. Dikush me të vetë, për shambull, më falë bërse që mi këtu e rruga ku është, apëtan, për me shku, zdi, që si the, a e mbuq sa mi kalzohë. Parëm no, qa up ti mi kalzohë njëri, që sa do u, për shambull, qa up? Po i ligë është, se është i keq, që i kaq, për që ta s'kalzohë, edhe shika u dhe bila, sa i keq më në ko njëri, sa kopratës, sa i të mërshëm mund me konë në raport me tjeret, o meni ku nuk udhiqet me standardet e udhëzimit fetarët. Me udhëzimet e pejgamberit alayhis salam, me udhëzimet e besimit në Allahun, e ditën e gjykimit edhe moralit e duhur. Pra të ndërru vëllezër, Allahu tha, a ke pa ato që s'beson ç'a bën? A ke pa ato që falet për sy e fal ç'a bën po? E ti si e që kjo, inshallah, bidnillah. E atëherë pra, kur thot dikush, jo këta, e ke pa ti muslimanin ç'a bën? E që aty kallëzohu ti që i japëta. E që aty në të me kallëzohu. Jo, për shembull, këta që s'besojnë që shtu ja bojnë, pa ata që besojnë ty për që rësin gatë për ja bojnë, në udhë billah. Allah në arrujt me qenë dëshmitar të këqi të besimit tonë, e të namazit tonë. Allah në bojnë dëshmitar të fuqishëm të ndikimit të mirë të besimit në Allahun të barekutala, në ndërtimin e raportëve të duhura me Allahun, por edhe në ndërtimin e raportëve të duhura me njerëzit,